Kryetari vetëvendosjes, deputeti Visari Meri, tha se pretendimi i koalicionit Mustafa Thaçi se po mban seancë të kuvendit në asnjë mënyrë nuk mund të jetë as legjitim as demokratik. Ne i bëm disa përpjekje që ta kuptojmë dhe ta shohim vendimin të shkruar, të nënshkruar dhe të vullosur, që ta kemi qartë se kush e ka marrë vendimin për përjashtimin e deputetëve nga sala. Mi për një gjë të tillë nuk e kemi parë, sepse askush nuk ka një dokument të shkruar për përjashtimin e kësaj. Pra, përjashtimi i deputetëve të opozitës është bërë në mënyrë arbitrare dhe asçi po dihet se nga kush është bërë ky përjashtim. Kryetari i Nismës për Kosovën, deputeti Fatmir Limaj, tha se vendimi për përjashtimin e deputetëve nga seanca është arbitrar. Një pjesë tyre kanë burgosur, kanë ushtruar edhe dhunë, dhe kjo është demokracia e këtij koalicioni qeverisë. Opozita përjashtume në rrugë dhe ata po zhvillojnë demokracinë mbrana. Kjo është ka po jafton qytetarët Kosovës. Kjo është zgjidhja dhe këta dhe këtu din me po zgjidhja. Zgjidhja këtyne është masat represive, dhuna, shfrytëzimi i tyre djemve të ri policëve. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, vlerësoi se kryeqeveritarët e kanë humbur kontrollin pas protestës paqësore të 17 shkurtit. Kemi pa një humbje e kontrollit të Mustafës edhe Thaçit në pronunciimet e tyre, i keni ndëgjue me çfarë fjalori janë shpreh, ndërsa sot e shohim që kontrolli tek ta vërtet ka humbë, ata sot ke shpërdojnë edhe ma tej policinë e venit me nxjerë deputet nga sala e parlamentit. Një shkenë t'ilë, une i bëj këto vjetë, nuk e kam pa që dikun në një parlament qëri do venë, policia ka nxjerë deputet për shansë, pra është era pa që njëtën time e kam pa. Liderët e tri subjekteve opozitare këto komente i bën pas orës 16:00, kur vazhdoi seanca e kuvendit të Kosovës pa deputetët të opozitës të përjashtuar nga kjo seancë. Do të kërkohet tani nga ju deklarimi me votim për miratimin e parim projekt ligjit.